Po, veç një fund. Si jeni, a jeni mirë? Mirë se ke ardhë, Kristi. Gjeta? Ua. E Me dija. kujdes, me kujdes. Po. Wow. Si jeni çuna? Po ti se kape pse ishe vetëm 4 vende. Apo këtu? Se i pesti nuk u zvendësua dot i imi, more. I pesti isha unë. Besti isha unë. Mungon shumë. Besti ishe dhe ti. Kristi, vetëm ke ardhë, mo. Të lutem. Kristi, vetëm ke ardhë. Diu. Zemër, shyqyr që ke ikë, ke liru vendin njerëzve në finale. Si e kaluta, u lodh. Mirë? Qa pa? O Kristi, sa na paska marrë malli, o Krist. O që s'kena mujt ta ditë më të fol, bre, o. Ju lutem mund të zini vend. Hajde, hajde, se zoj. You're looking stunning! Që nga fillimi. Shining! Mos ja vazhdo që tash. Po më pëlqen me i presh i të lule, ti, s'di pse. Ka. Jo, jena këtejnë më. Ej, Ne jemi krahu. Ne jemi Jena ma marrë këtejnë, faktik. Pëlqen ky? Po. O zot. E mo Kristi. Sara, event respekte. Kjo dasëm mos kishe dal ti nuk ishte bota, garantoj unë. S'thash asgjë, Kristi. shi si është ky tash. Po më pëlqen me e presh Mos i të kishe dalur ti, Brigena dhe Mateo nuk e dia do ishin marrë. Apo Mateo do ishte këtu akoma. Nuk besoj. Që jo e Ma dasëm, thash. nxirove. Të jetë Big Brother 5-a. Dhe mos jem 5 vende në finale, arsyeja është sepse nuk u zvendësua dot vendi im. Çfarë thotë më Kështu që- Na knoqe. Ti Do të thënë je fituesi. Na knoqe. Ti je fituesi. Ky ka fitu. Ti po e traveçe Jo. kjo edhe je. Ta dish ti sa kam fitu unë, Çfarë thu më Ramon? Ha. Ha Ramon më. do i marrësh vesh kur dalësh. Çfarë thu më? Po nuk fitove çmimin në vendin e dytë se kurdo që dalësh do ta jap unë. Mos bërtit, mos Mos ki merak. Unë po rri këtu. E morën vesh. Po mirë. Se do thonë ai kujdes mikrofonin, rri rahat. S'po thon gjë. Mos u merr me atë punë. S'po thon gjë.